Kush thotë kur del prej shpijes së tij, Bismillah, Bismillah, tawakkaltu ala Allah, wa la hawla wa la quwwata illa billah, yuqalu lahu hudite wa kufite wa wuqite. Kush del prej shpije dhe thotë, Bismillah, tawakkaltu ala Allah, jam mbështet te Allahu, la hawla wa la quwwata illa billah. Çka do të thotë vëllezër la hawla wa la quwwata illa billah? S'un lëvizi, s'ka lëvizje, s'ka takat dikush, përveç nëse Allah i jep takat. Kush i thotë qëto, i thuhet atina, i thuhet atina, je udhëzuar, je mjaftuar dhe je mbrojtur. Je udhëzu, je mjaftu dhe je mbrojtur. I thotë shejtani shejtanit tjetër, qysh me ja ba me këtë njeri, edhe është udhëzu, edhe është mjaftu, edhe e rujnë. Qysh me kap këtë njeri, kur melaqet, me izën e Allahu xhele xhelaluhu, edhe e udhëzojnë, edhe i mjaftojnë për rrisk, edhe s'lajnë me prek. Sa njeri o vëllezër del pi shpije harron me thon bismillah.